Gjatë vizitës së tij në qytetin e Shkodrës, kryeministri Berisha inspektoi dhe inauguroi një sër veprash publike, arritje të mandatit 4-vjeçar të qeverisë. Kreu i majorancës u ndal fillimisht në Kopli ku inspektoi punimet për linjën e interkonjeksionit 400 kV Tiranë-Podgoricë. Investim ky që pritet i jap zgjidhje furnizimit me energji të veriu të vendit dhe do të përmirësojë ndjeshëm kapacitetin e transmetimit të energjisë nga vendet e rajonit. Sot erdha këtu për të inspektuar për banim dhe malë që ka dorë ndërtimi kësaj linje e cila lidhë Tiranën dhe Podgoricën. Një linje jashtë zakonisht e rëndësishme e cila do japë dimensionet e reja lirisë së tregu në të dy vendet tona, do të garantoj një furizim të stabilizuar në energji të dy vendeve, por dhe një kontribut madhor në mbarë rajonin. Në këtë ndales, kryeministri shfrytëzoi rastin për të komentuar edhe rrëzimin e buxhetit të bashkisë së kryeqytetit, duke cilësuar atë si një dështim të vetë kryebashkiakut. Shqipëria po ndryshon. Ne ecim sigur drejt mandatit të dytë. Zotërisë që numërojmë ditët, më duhet t'i them. Mos numër ditët, por numër dhe orët, se absolutisht ato po shkojnë drejt asaj date, në cilën ti lutju Zotit të mbetesh kryetari i partisë bashkisë Tiranë, se e vetëmi kryetar bashkisë në Europë ku ketë humur. Por, si do qoftë, Më pas, kreu i ekzekutivit inauguroi përfundimin e punimeve të rrugës hyrëse në qytetin verior, projekti cili paraprin ndërtimin e bypassit të Shkodrës dhe lidhjen e rrugëve të brendshme me unazën e qytetit. Ai deklaroi se ky investim është në kuadër të modernizimit të infrastrukturës në kryeqendrën e veriut, duke u shprehur se së shpejti qeveria do të nisë zbatimin e projektit për ndërtimin e autostradës me 4 kursi, Shkodër-Haniotit, aksi do të lidhet me Podgoricën në Maltëzi, dhe do të intensifikoj marrëdhëniet me këtë vend. Duke folur për ligjin e ilustracionit të miratuar një muaj më parë në parlament, kreu i qeverisë u shpreh se Rama përjashtoi opozitën nga konsensusi që kërkonte një akt i tillë për moralin e gjithë shoqërisë. Si ka mundësi të shtrojnë pyetjen? Ti që në vitet 90 erdhe në këtë qytet dhe semelove partinë opozitare të Kisit, parti e cila funde krye platformën e kishte dënim në sistemit komunist. Sa ndodhi me ty? E në Shkodër, kërko të falur, bashkohu në dënim në krimeve monstruoze të komunizmit. Do të dal nga gjua zyrtare në këtë moment dhe do të theksoj në rast se dhe ti nuk je i mirur pa me vrim që në lini. Si që pëthon, dhe në krimet kundër komunizmit, për ndryshe do mbësh të besoj, se je i tredhur në rinjën tënde. Në fjallën e ti, kryeministri theksoi se qeveria është e angazhuar maksimalisht në mbajtjen e premtimeve dhe integrimin e vendit në familjen europiane.